Përshëndetje dashur miq të emisionit Oda e Miqve. Jemi përsëri sot në këtë emision me një temë rreth trurit dhe sëmundjet tek njeriu. Kemi diskutuar shumë herë për problemet e trurit pasi prejandej rrjedhin shumica e sëmundjeve patologjike tek njerëzit pasi njerëzit janë atë çka mendojnë. Nëse mendojnë se janë sëmurë, një ditë do sëmurën, patjetër. Nëse mendojnë se janë shëruar, se kanë pirë ilaçe ose se për një arsye tjetër, ata përsëri do shërohen. Pra çdo gjë ka një kuptim të tillë që ndoshta shumë pak kush e beson, po ta vini re me kujdes, do shikoni që kjo gjë nuk është pa asnjë lidhje. Mirë, ne kemi ftuar përsëri zotin Gjergj Shelej ta trajtojmë pasi edhe në pjesën e parë të emisionit të radhës kaluar ne diskutuam dhe trajtuam një pjesë të këtij emisioni, por sot do të vazhdojmë edhe më thellë për të kuptuar edhe më shumë rreth këtij fenomeni dhe sëmundjeve mbi trurin. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe mirëseerdhë zoti Gjergj. Përshëndetje, zgjata zoti Aristotel. Po. Atëherë, mund na thoni shkurtimisht teoritë e reja sipas jush mbi trurin? Po. Të nderuar të leshikus, por kjo është tema e tretë në vijim të emisioneve që unë kam bërë për mjekësinë. Desha të vënë vëmendjen tuaj të rikujtoj disa njohuri në emisionet e kaluara për të kuptuar ecurinë e mëtejshme të emisionit. Sipas teorisë që unë kam hedhur për publikun, kam theksuar që tre rrisi të reja, gjaku në trurin e njeriut shkon më i ollë se sa gjaku që arkullon çdo pjesë të trupit tia. E dyta, truri i njeriu është 100% në punë gjatë jetës. Dhe e treta, formula bazë trunore është nxitja bazë me frenimin. Pse këmgull dhe i them dhe i ripërsëris këto tre teori? Nuk ripërsëris për faktin e risis që këto teori i kam sjellun, po për faktin që këtu qëndron zanafila dhe bazamenti i rrugës për kurimin e sëmundjeve të njeriut. Pra, prishja e balancës në nxitje e frenim lind sëmundshmërinë e njeriut. Po, u trajtua që është e vërteta në dy temat e kaluara, koncepti juaj për trurin dhe sistemin nervor, si dhe faktorët që ndikojnë mbi to. Formula bazë trunore, si funksionon organizmi dhe si lindin sëmundjet, a mund t'i përmendesh dhe pak shkurtimisht këto, Gjergj? Po, unë kam theksuar edhe më parë që sistemi bazë i organizmit të shëndetit njeriu të sistemi nervor. Ky është sistemi, është boshti i organizmit njeriu. Pastaj, ky sistem ka lidhje me njësër sistemesh të tjera që janë të rëndësishme, po jo në shkallën e rëndësisë që ka sistemi nervor. E kam theksuar që organizmi njeriu ndodhet në trysin e bombardime të rrezatimeve të ndryshme që unë i kam grupuar në dy grupe të mëdha, rrezatimet që vijnë nga universi dhe rrezatimet që vijnë nga faktorët e veprimit të njeriu në tokë. Se rezultati këtyre rrezatimeve pulson organizmi i njeriu. Rezatimet të cilat vinë nga universi në përmjet kores së trurit depërtojnë në trupin e njeriu dhe shëndrojnë në rrymë që une quaj rrymë biologike, e cila pasaj shpëndajet në tërë organizmin dhe jep mundësi funksionale jetësore të njeriu. Trurin e njeriu unë e kam theksuar, e kam darë në është një i tërë, por ka dy komanda. Komanda e dritës, që ka aktivitet gjatë rrezatimit diellor, dhe komanda e natës, që ka aktivitet gjatë rrezatimit hënor. Në aktivitetin e vetë të sistemit nervor, në rast për shkak të bombardimeve të ndryshme faktoreve rrezatues negativ që vijnë nga aktiviteti i përditshëm i njerëzve dhe nga ato faktor që prodhohen nga vetë shoqëria njerëzore, sjellin si rezultat destabilizimin e sistemit nervor dhe prishjen e balancës, nxitjes dhe frenim. Në rast se prishet balanca, nxitje me frenimin,
këtu është pragu dhe fillimi së mundshmërisë së njerëzve dhe në rast se kemi nxitjen, prishjen e balancës së nxitjes, pra shtimin, kemi së mundshmëri patologjike në trupin e njeriu dhe në rast se kemi prishjen e balancës së frenimit, i kemi së mundjet tek truri i njeriu. Dham konceptin e klasifikimit të smundjeve të njeriu, të smundjeve të trurit, fazat në të cilat kalonin smundjet, dham disa koncepte shkencore që janë bërë që na viti 1800 dhe këtheja, si që ka qenë metoda Franz Gall, lobotomia prefrontale, José Delgado, EEG-ja, procedura imazheve. Po, imazheve EEG, Elliot Wallenstein, teoria e mbajtjes në kontrol të simptomave, metodat biologjike dhe terapia me ilaçe e të tjera, metoda të tjera shkencore të cilat dham konceptin e vetdijes, aftësia që ka truri për të kuptuar dhe njohur vetveten dhe për të reaguar ndaj botës, është domethënës fakti që prishja e ekuilibrit të sistemit nxitje frenim tek njeriu kërkon domosdoshmërisht që ta rikthesh këtë ekuilibër, kërkon domosdoshmërisht një forcë të brendshme të organizmit dhe për dhe çdo organizëm rast mbas rasti këto lloj reagimesh janë të veçanta të njerëz të veçantë. Destabilizimi i sistemit nervor tham sjell detyrimisht destabilizimin e organizmit dhe të shëndetit të njeriu në përgjithësi dhe këtu zë zanafil së mundshmëria e njeriu. Po tani lidhur me diçka lidhur me degët e shkencës që studiojnë trurin, siç është psikologjia, neuroshkenca e tjerë, që mund të thoni për këtë? Po, un e ceka dhe në emisionin e kaluar, që janë disa disiplina shkencore, të cilat janë marrë posaçërisht me studimin e sjelljeve dhe të trurit të njeriu dhe reagimit që bën organizmi i njeri ndaj ambientit dhe ndaj vetvetes. Janë disa lloj disiplina. Psikologjia, çfarë po, është psikologjia? Disiplina e psikologjisë është studimi shkencor i mendjes, ku psikolog të ndryshëm ka vënë në themel të kuptuarit e individit, grupit, nëpërmjet rregullave dhe normave, të cilat variojnë në kategorizimet e përgjithshme të individualitetit. Pra studimi sjelljes është një kategori e rëndësishme e shkencës së psikologjisë dhe lidhja e kësaj shkence me shkencat të tjera siç është biologjia, kimia, sociologjia, antropologjia e të tjera. Pra shkenca e psikologjisë është futur, ka tentuar që të futet tek studimi i mendjes. Ka një disiplinë tjetër shkencore e cila është jo pak e rëndësishme dhe do i kategorizoja të dyja këto disiplina që janë bazat e studimit të trurit të njeriu, është neuroshkenca, që është studimi shkencor i sistemit nervor. Më parë kjo ka qenë si degë biologjisë, pasaj shkëputur si disiplinë më vete, dhe merret me biologjinë e sistemit nervor, ka pasur ulumtime dhe zgjerime të kërkimeve që janë bërë, dhe është rritur dhe numri shkencëtarëve cilët kanë treguar interes në këtë disiplinë, dhe sot bota ka disa organizata ndërkombëtare dhe rajonale europiane që merren me studimin e trurit të njeriu, siç është Shoqata Ndërkombëtare për Neurokimi e themeluar në vitin 63, Shoqata Europiane e Trurit dhe Sjelljes themeluar në vitin 68, Shoqata për Neuroshkencë themeluar në vitin 69. Pra, gjithë këtyre grupimi i tërë këtyre shkencëtarëve në këto organizata globale dhe rajonale në funksion të studimit të trurit të njeriu dhe sekreteve që ai mbart vërteton faktin që them edhe unë që shkencë rëndësinë e madhe që ka truri dhe sistemi nervor tek njeriu.
Shkenca njohëse çfarë është? Po, përveç kësaj kemi filozofinë e mendjes, degë filozofisë studon natyrën e mendjes, dhe ngjarjeve mendore, funksionet tipare të mendjes, vetdijes e marrëdhënies së tyre me trupin fizik dhe me trurin. Kjo është një çështje themelore të filozofisë së mendjes. Ekzistojnë edhe çështje të tjera të cilat nuk kanë lidhje me marrëdhënies së trurit me trupin. Kurse shkencat njohëse është një këndvështir multidisciplinar, Aristotel, po, në mendjen njerëzore, të cilat zbatohen dhe kanë të bëjnë zakonisht me përpunimin e informacionit. Mm-hmm. Desha të ndalesha paktet, tek katërta këto disciplina, po, që përmendëm, psikologjia, neuroshkenca, filozofitë të mendjes dhe shkencat njohëse, kanë bërë shumë pak për evidentimin e mistereve dhe sekreteve që përmban trurin njeriu dhe sistemi nervor. Dhe kjo, po ta lidhësh dhe me faktin e zanafillës që ne tha më lartë që baza e lindjes së sëmundjeve në trupin e njeriu është prishja e balancës midis nxitjes dhe frenimit, ne shohim se sa pak shkenca është në drejtimin dhe në kaun e dur për të rikuperuar problematikat e mëdha që janë, që vinë nga shekuj dhe ato që ekzistojnë dhe lindin në dinamik edhe sot. Po, po mirë, mund nga thoni për të reshikuzit se cilat janë metodat e krijimit të trurit, metodat e kurimit të trurit që ju në prezentoni? Po, unë kam sistemuar në materialin që po relatoj 10 metoda të cilat përdoren për kurimin e trurit të njeriut, më kryesore, se mund të ketë edhe të tjera që... Metoda e parë është terapia me anë të psikologut që i përshtatet rastit konkret të sëmundjes. Qa do të thotë kjo metodë? Do të thotë që dera e parë që një sëmur në mëndja duhet të trokasi është psikologu, mm-hmm, në normalitet. Dhe unë shpjegova në emisionin e kaluar kur ju më pyetët Aristotel që në rast se njëri ka një stres ose ka një problematik esenciale dhe dikush e tresh ose e qetson atë si me magnet. Kjo është edhe theksova që vetë psikologu që duhet të vej pacienti duhet jetë të ketë një përshtatje të tillë, do me thënë t'i krijoj pacientit atë aksesin për afrimitet, në përmjet që të futet në botën e pacientit. Dhe metoda e dytë është ezheja e trurit ose metoda e EG. Pra, pasi një ismur ka kontaktuar me psikologun dhe psikologu shikon që ai ka probleme me mendjen e vetë, konstaton që ka probleme, faza dytë që duhet përdoret për terapinë e shërimit është bërja e përdorimi metodës EEG në përmjet ezhes së trurit. Sepse ezheja e trurit jep shkallën e lëkundjeve dhe e ngarkesave elektrike që ka truri i pacientit. Dhe këto dy metoda fillestare, me një fjalë, në njërë nanë, relacioni që jep psikologu për gjendjen e pacientit dhe relacioni që jep mjeku në përmjet e zhes, shërbejnë si bazë për kategorizimin e fazës së sëmundjes së individit, cilën unë e kam shprehur që kalon në disa faza. Sa më shpejt të kapet, aq më mirë. Po, sa më shpejt të kapet dhe është aq më mirë. Metoda e katërt është përdorimi i kurave të përshtatshme për pacientin. Dhe Për që loj kurash mund të ketë për trurin? Duke përdorur ilaçet veçanta që përdore për këto raste. Ilaçe kimike, me bazë kimike, apo me bazë biologike? Për shembull, më fal. Deri tek metoda e tretë, që ishte kategorizimi i fazës së sëmundjes, deri këtu jemi në përgjithësi. Mm-hmm, pra, të njëjtën gjë mund të bëjë një mjek neurolog, ose një psikiatër, dhe të njëjtën gjë mund të bëjë dhe unë. Tani, ku fillon diferencimi?
që ndahen në rrugët. Diferencimi që ndronë në faktin që sa është në gjëndje mjeku psikiatr ose mjeku neurolog për ta kategorizuar gjëndje në pacientin. Zakonisht për shumë mjekët nisen rëndom nga një fakt. Shikojnë faktin që pacienti a shkuruar në njerë për problemet që ka pas. Se në qovë se një pacient shkon të një mjek, se nuk shetën pacient zven gjithmon të një mjek, se nuk si mjeku familjes që është ka kartelin dhe shkone. Kuptuar mund vej si pas ku njef, ku i kriot mundësia, ka disa, ca janë në Shqipëri, ca në Gjermani, ca në Italia, po si pas momente. Dhe në momentin që ai bje në kontakt me i mjek, dhe pasaj shkon të një mjek i dytë, kuptuar që kjo nuk është në fazën e partës mundjes më, sepse da i këti kam vepruar medikamentet. Pra, është shumë i rëndësishëm që të bëhet një kategorizimi fazës së sëmundjes, jo në kuptimin mekanik, po në kuptimin real, fiziologjik, se si ndjet pacientin. Dhe, mjekësia shkencore njef vetëm kurat, ilaçet sintetike, kimikate, atë njef. Ilaçe alternative ka në fakt? Ilaçe alternative ka, për shembull. Ilaçe alternative janë ilaçet të cilat unë do ta theksoja edhe në fund, po e bëj publik edhe tani Aristotel. Për gjithë teleshikuesit, ky është një libër që thot bimët mjekësore në Shqipëri. Është Institut i Shkencave të Vitit 1980. Dhe ky libër për shembull jep receta alternative edhe për qetësimin e mendjes. Po ku gjendet më ky? Po ta lexosh. Po është për mund ta gjesh e kupton dash. Tani shiko çka thotë në këtë libër se po shkutemi pak nga jemi brenda tematikës, po shkutemi pak nga shiko çka thotë i madhi Arçile Boti. Po. Thot kur e kam pyetur. Me kaq shumë lëshmëri bimës sa kemi ne në Shqipëri, nuk kemi nevoj kur të pimi ilaçe. Dërsa recetat e doktorit i keni këtu brënda. E ka cituar i madhi Arçile Boti. E kupton? Dhe është botuar që në 1980. Që në 1980 tregon që Shqipëria ka pas kapacitete, e kupton? Dhe ka pasur, për shembull, ka qenë një agjenci që merre me prodhimin e barrave Profarma. Dhe ne të tërë kemi qenë të vegjël, i mbajmë mend ato shurupet aromatik, cilat përdoreshin kur kishe koll ose ftohtë. Edhe antibiotikët. Edhe antibiotikët që visheshin me atë cipën e si ato vitaminat e lezeshme. Që përdoren po, për shembull emri gentamicinës nga mbreti Gent. Po, a, bravo. Ose aspirinat që veshin me ato kartonat. Aspirinat shqiptare ishin cilësisë shumë të mire, të shkëlqyer, e kupton? Pra ky libër të nderuar teleshikues mund të jetë që ti shërbej kujdo në kushtet e familjes ose kushtet individuale. Një libër që bën 5000 lekë të vjetra mund të zvendësoj 500 lekë lart. Po, mund të zvendësoj dhe mund të jetë është edhe shumë herë më efikas se sa kurat që vijnë që ne kemi besën. Ne si shqiptar kemi edhe një fatkeqësi të madhe që kurat që vijnë jashtë askush nuk i kontrollon që vijnë për në Shqipëri. Pra në qëse shtetet tjera kanë atë kontrolë të shmërin, tu në Shqipëri është një halë i matë se askush nuk mund t'i kontrolloj dhe imaginon një pasaj se qa bëhet. Pa dashur që të gjelozojnë në njëri se këta mendojnë që do thonë që jo, është vetë fakti që tregon për çdo gjë. Eci më tej tek terapia e kurimit të sëmundjes. Metoda e pestë. Pra tham që duhet përcaktohet njerë qari ilaçesh mund të përdoren për të smurin. Unë faktikisht disponoj 2-3 kurat cilat janë të pa një ora dhe janë në fushën e shëndetit mendor. Por, për disa arsye që unë do t'i shtoj më vonë, do t'a sjadoj dhe problemin. Dhe momentalisht, desha të thoja që metoda e 5, pasi kemi përcaktuar dhe kurimin me ilaçe, kërkon detyrimisht vendosjen e smurit në një ambient të veçantë të përzgjedhur mirë, në funksion të mirë përcaktuar presurimin e trajtimit të shëndetit mendor. Pra, sëmundjet e shëndetit mendor janë disa sëmundje të karakterit të veçantë.
Që nuk duan zhurma, nuk duan qetësi. Kërkojnë vendosjen në ambient të qetë, kërkojnë vendosjen në ambient të freskët, kërkojnë vendosjen në ambient në ajër të pastër. Për shembull, prandaj bota shumë spitale që u ka pas mundësi më përpara që punoi për shëndetin e njeriu, përdoreshin pyet, kërkon për shembull që të vendoset në kushtet e një njeriu që ati i qëndron mirë qëndrimi ati njeriu, pra nuk e streson. E kupton? Metoda e gjashtë është përdorja e një diete ushqimore efikase. Pra edhe të smurët e shëndetit mendor kanë domosdoshmëri përdorjen e një diete ushqimore të veçantë. Dhe përdorimi dietës ushqimore të veçantë i shërbesh strategjisë paraprake të shërimit të individit. Nuk duhet lejuar të dogra, alkole, kështu gjëra, jo, po, në asnjë mënyrë. Jo, është alkoholi është detyrimisht është armiku numër 1, e kupton? Po është dhe fakti që nëse ai përdor një terapi farmaceutike, duhet detyrimisht të ai ushqime që të jenë cilësore. Po ti vësh re Aristotel në mbar botën, ose të shikosh në për këto restorantet e këto, këta tuajt që vinë për shumë dhe kështu se në Shqipëri, pjesa me më madhe tuajve që vinë, unë besoj që janë njerëz që kanë stres të madhë. Dhe po ti vëresh në lokale, restorante, konsumojnë ushqim në sasira shumë të mëdha. Po kur e shikon individin ti që konsumon shumë ushqim dhe nuk ka shëndet trupor, thua si ka mundësi. Pra, ilaçet e mendjes që shet farmacia e vrasin organizmin dhe kërkojnë energji të mëdha ushqimore për të kompensuar atë vrasje që bëjnë për arsye se ato janë, domethënë, janë shumë gryerse. Janë gryerse në ekstrem. Prandaj dieta ushqimore merr një rëndësi të veçantë tek ata të smur. Ka edhe ushqime të cilat indikojnë direkt për së drejti në janë ushqime të cilat ndikojnë në qetësimin, stabilizimin e acarimit të mendjes, janë ushqime që ndikojnë tek gjumi, pra ka ushqime të cilat janë relaksuese dhe të japin efekt në gjumi. Ushqime, në këto që janë në treg, përveç çajrave, ushqime, janë disa lloj ushqime, e kupton? Ashtu vërtet. Po. Lidhja problematikës metoda e shtatë është trajtimi çdo sëmundje tjetër të mundshme që shoqërojë të smurin para dhe gjatë përdorimit të terapisë për shëndoshjen e mendjes. Pra ka edhe kjo është e rëndësishme sepse ka të sëmurë të cilët kur sëmurën në mendja nuk kanë sëmundje patologjike, ka të sëmurë që sëmurën në mendja dhe kanë edhe sëmundje patologjike dhe ka të sëmurë që sëmurën nga mendja dhe më vonë së muren në mesmundje patologjike. Dhe që ndodhë në këtë rast? Pra, në këtë rast ndodhë që duhet para prakisht, çdo i së murë duhet të mjeku, duhet që t'i bëj një egzaminim të plot, për të përcaktuar që jemi rastin që s'ka, që ka, apo që qa mund të ndodhin që se do ketë nesër. Sepse mjekësia këta shkencëtarë e mjekësisë së kimikateve, e din që edhe të fletëzimet e ilaçeve thot që ky ilaç bën efekt negativ në këtë organ, ose në këtë organ. Pra, nëse një smurë përdor për një kohë gjatë atë ilaç dhe nuk shoqërohet me këto alfa të mbrojtëse që thash unë, ushqimet e tjera, atëherë erët apo vonë ky organ i këtij smuri pas mendjes do trokasi smundjet e ky organ dhe në këtë rast duhet i parapri. Pra, e kam fjalën te kjo pjesa e tretë, e kam tek parapririja e rëndimit të shëndetit në të organizmit, e kupton? Pra, mos të precipitoj ose të degeneroj shëndeti më keq. Se kuptohet pasaj që kjo pjesa e patologjisë e ndikon për negativ dhe pjesën e mendjes. Te metoda e tetë është vlerësimi gjendjes së pacientit në periodat të ndryshme kohore. Kryesisht mujore, tremujore, me qëllim përcaktimin e rrugës
për ecurin e trajtimit dhe përmirësimin e kurimit. Pra, një mjek i mirë në agendën që përcakton për një pacient, kërkon që në periudha 1 mujore, 3 mujore, edhe më tepër, shikon se si është ecuria dhe gërshetimi i këtyre teknikave që themun dhe kurimit të pacientit për të përcaktuar trajektore në vazhdimësi. Metoda e nëndësh, lidhja e problematikës të pacientit në këmbështrimin e pikës 3 dhe pikës 8. Qa thamë në të pika 3? Kategorizimi i fazës smundjes. Te pika 8 themi vlerësimi i gjendjes në perioda ndryshme. Pra, në qoftë se ne kategorizojmë drejt gjendjen e smundjes dhe në një periudhë kohore, 1 mujore, 3 mujore dhe më shumë, vlerësojmë gjendjen e smundjes, ne shikojmë që jemi në trajektorën e dur apo s'jemi. Pra, në qoftë se ne në vlerësimin e gjendjes së smundjes në perioda ndryshme, shikojmë që thojmë regres në kurim, pra gjendja e pacientit rëndohet, është një indikator që tregon që kategorizimi i fazës së smundjes ka qenë i gabuar. E kupton Aristotel? Prandaj ashtu. Dhe metoda e 10 është që pas një harku kohor trajtimi prej 3 muajsh, duhet të bëhet rikategorizimi i fazës së smundjes. Bëhet një rikategorizim. Me qëllim për të matur suksesin e arritur deri më tani. Pra, rikategorizim. Pra, ne shikojmë për 3 muaj të nderuar të leshikus, çdo lloj smundje që merret në trajtim, në të gjitha llojet e kurimeve që ekzistojnë në botë, në konceptin tim, detyrimisht ajo son një ndryshim. Pra, në rast se ne se e kam shpjeguar të kapitulli i fazave të smundjes. Në rrasë se ne e kemi gjëndjen atje ku ishim, do të thotë që ne, ose kemi gabuar të faza e smundjes, pra kemi fazë smundjen një fazë më lartë, më të përmirësuar dhe zbritëm të kjo që ne konstatojmë, ose ne e kemi arritur që ta frenojmë smundjen aty ku është, po nuk kemi pancuar për ta zëmbrapsu. Ky është kriteri i dalimit. Duke qënë, edhe si që shikoni dhe si që digjoni, në përmjet këtyre 10 metodave të kurimit të smundjeve të shëndetit mendor, shikohet se sa komplekse është kurimi i smundjes së shëndetit mendor. Pse është kaq kompleks? Është kaq kompleks se dhe vetë është kompleks materia trup. Do me thënë, i gjithë organizmi i njeriu që ndronë në një qelës që është materia e trurit. Aty burojnë gjithë sistemet e tjera dhe marin komanda për të rikuperuar ose për të degraduar. Kjo loj materie që tru, me këtë loj përkujdesje shumë madhe që dotë, kjo është një luks Aristotel që nuk mund të ushtrosh masivisht, ose të ushtrosh për këdo. E kupton, kërkon kosto, kërkon kohë, kërkon energi. Prandaj, më falë, prandaj, unë duke e lidhur faktin që rëndësine madhe që ka sistemi nervor, duke e lidhur faktin që shkenca deri mësot, të gjitha disiplinat shkencore që kanë ecur për studimin e trurit njeriut, kanë bërë shumë kërkime në fushat të tjera, po trurin e kanë lënë të vakët, dofta dhe na fakti që nuk kanë mundur që të penetrojnë ose të lobojnë ose të shpikin, ta quajmë me gjuhë populore, duke qënë që unë e konceptoj që kjo është zanafila, pra gjithë mjekësia duhet orientohet që të kuptohet nga teleshikusit, e gjithë mjekësia duhet orientohet në këtë bashkësi, jo me këto që jo të shikoj pasojat që vinë dhe të luftoj pasojat, po të luftoj shkakun që s'jelë pasojat, pra ndaj mjekësia sot ka mira vjetë që nuk është e sukseshme. Ta kuptojnë shkencëtarët e fushës së mjekësisë që pse nuk kanë sukses. Disa qindra, disa 10 ra vjet. 10 ra vjet dhe hidhen miliarda në drejtimin e gabuar, kur shumë bukur këto miliarda mund të i fusim në këtë lloj kontekst. Do të thashë dështimi që dëshëm, po. Dhe që ta përmbyllja në këtë pikë të pyetjes Aristotel. Të nderuar teleshikues, pikërisht për shkak të energjive të mëdha që kërkon, për shkak të protokolleve të veçanta që ka, për shkallë
këtë problematikë veçase, unë personalisht jam fokusuar tek një sistem tjetër i rëndësishëm, i cili është masivizuar problematika dhe po jep organizata botërore e shëndetësisë alarmin dhe jam fokusuar tek futja në mas në të ardhmen e afërt tek ilaçet që merren me sistemin kardiovaskular. Pra jam kushtuar kësaj pjese. Për momentin këtë pjesë kam pjesën e kam lënë të qetë. Mund të futem tek në një i njohur tek në një person që ndjen ndonjë ndonjë si thonë sa, por është pjesë e vështirë dhe të më kuptojnë që mos të mendojnë se është diçka kështu, po është diçka që kërkon kushtet veçanta. Pra kërkon një angazhim troç muhabeti, kërkon një angazhim shtetëror, që shteti të jetë i fokusuar në këtë vëmendje. Po mirë, cilat janë parimet bazë të mjekësisë që ju përfaqësoni në Gjergji? Kjo është pyetje shumë e vënd, shumë e bukur dhe unë e kam cekur edhe herë të tjera dhe për momentin aktualisht nuk i kam mund ta quaj si mjekësi universale që i përfshin gjitha, mund t'i vendo një emërtim më të bukur apo më të gjetur, nuk e kam konsoliduar emërtimin e kësaj lloji mjekësie, por kam bërë me dije një gjë të qartë, që kjo është një lloj mjekësie e llojit të veçantë. Është një lloj mjekësie që shkenca mjekësore botërore nuk e ka njohur. Është një lloj mjekësie e cila punon edhe me këtë lloj mjekësie, me këtë lloj që kjo është mjekësi popullore shoqërore. Kupton që mund të jetë e kanë shumë kombe, nuk është se e kemi vetëm ne, kupton, kjo është pjesa shqiptare, punon dhe me këtë, por e përfshin këtë lloj mjekësie. Pra përfshin mjekësin popullore, përfshin mjekësin kimikatet, përfshin edhe ato gjëra që ju nuk i keni prekur ose si keni gjuar në njerë, dhe kjo lloj mjekësie që unë bëj prezentoj para publikut, ka edhe disa parimet të saja të cilat unë i quaj parimet e mjekësisë time dhe parimi parë është për çdo gjë dhe për çdo sukses falenderoj vetëm Zotin. Unë besoj në Zot dhe e falenderoj publikisht për ato lloj diturish ose aftësisë që unë kam sot dhe dëshiroj që edhe në të ardhmen të mi thelloj një urit e mia normalisht në të mirën e njerëzimit. Parimi dytë është asgjë nuk është e tepërt në trupin e njeriu. Pra, organizmi i njeriu është një organizëm i krijuar në një perfeksion dhe asgjë nuk është e tepërt. Mos mendoni kur thonë ndonjëherë që është kot kjo apandesiti apo është kot ajo ose sprishmu kjo. Zgjidhjet mekanike që mund të bëhen për shkak të situatave që krijohen në interes të shpëtimit të jetës së njerëzve janë gjëra pozitive. Nuk janë gjëra negative, por janë të diktuara nga kushtet dhe rrethanat konkrete. Organizmi i njeriu është bërë siç është, është një perfeksion dhe është okay ashtu siç është, asgjë nuk është e tepërt. Parimi i tretë është vlerëso veten tënde pa pritur të të vlerësojnë të tjerët. Mund të pyesësh Aristotel, je i lirë, ç'a do të thotë ky lloj parimi? Kundër mora nismën për të dalë në publik, se unë mund të ushtroja këtë lloj dhuntie ose këtë lloj mjekësie edhe pa bërë zë fare. Ndofta me kalimin e kohës, pastaj eona do vinte se nuk diskutohet që gjërat ecin ose bëjnë buja apo si thonë, mund ta bëja edhe në këtë forum, por fakti që dola në publik është për të mirën e njerëzve, të njerëzimit. Se unë nuk flas për audiencën vetëm në Shqipëri, flas për audiencën mbarë botërore, kupton? Dhe jam krenar për faktin që një shqiptar patriot do të japi mendje botës dhe shkencës botërore të mjekësisë. Dhe qasja midis emisionit dhe kanalit televiziv, që është një kanal që flet për patriotizmin dhe unë besoj që patriotizëm shumë i mirë është kur ti tregon vlerat e tua edhe kashi botës. Dhe unë, në kontakte që kam pas me njerëz të ndryshëm,
ca thon ashtu, ca thon ashtu, ca un e vlerësoj vet veten time dhe çdo njeri në profesionin që bën duhet ta vlerësoj vet veten. Se dhe duhet ezi atje ku mendon që ka sukses ose është mirë, duhet të ketë kurajë dhe të eci përpara dhe të mos dhe kjo është një parim që është bashkëkor dhe universal. Parimi i katërt është i katërt së pari binde veten, pastaj binde të tjerë. Pra, nëse un për një ilaç, për një kurim që un mund t'i bëj një pacienti, duhet të bindem në radhë të parë veten time. E shikoj te vetja një bën apo s'bën efekte negative dhe pastaj ja e përdor për të tjerët. Parimi 5 është evidento sakt gjendjen e pacientit dhe përcakto trajektoren e kurimit. Pra ky është një element shumë i rëndësishëm, një parim. Pse? Sepse nëse ti nuk e përcakton sakt gjendjen ku është pacienti dhe trajektoren ku ti synon, ti nuk mund ti s'ka arritur asgjë. Parimi 6 është përcakto drejt fazën ku ndodhet sëmundja e pacientit. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Edhe desha të them që këto fazat e sëmundjes dhe ky lloj parimi futet në të gjitha llojet e sëmundjeve të organizmit njeriu. Sepse nisa me sëmundjet që kishin të bënin me sistemin nervor, jo pa qëllim, po për të thënë që ja ku është çelësi i njerëzimit, sepse lindin sëmundjet, dhe për të thënë që pa ndrequr këtë lloj çelësi, nuk ndreqim dot asgjë. Për të thënë atyre grupimeve që merren me investimet e ilaçeve, që merren me çelin e fondeve për njerëzimin, që ti orientojnë këto lloj fondesh atje ku duhet, se duke i orientuar në drejtimin e gabuar, nuk bëjnë asgjë. Parimi 7 është izolosh shkakun e sëmundjes duke eliminuar pasojat e saj. Po. Do me thënë, qa do thotë ky parim, Aristotel? Po. Izolosh shkakun e sëmundjes duke eliminuar pasojat e saj. Sëmundja ka lindur. Po, ama që ka lindur ka disa shkaqe. Të lutem, ka lindur sëmundja. Për shembull, thamë tek të sëmundje e sistemit nervor. Po. Është depresion, dhe si rezultati i përdorimit të ilaçeve, nga depresioni ju dëmtua dhe mëlçia, u ba anemik, ose ka trompozë në mëlçi, ose ka një patologi të ndryshme, e kupton? Tani, duke izoluar shkakun, që do të thot izolimi shkakut të sëmundje? Do të thot që ti këtë sëmundje nuk e lë që t'japi me efekte të dëmshme. Po. E kontrollon, e ke futur në një rreth dhe e kontrollon që mos të vazhdoj jashtë atij rrethi. Dhe izolosh shkakun thot duke eliminuar pasojat. Pra, ne izolojmë shkakun e sëmundjes, pra precipitimin e mtëshëm dhe do eliminojmë të gjitha sëmundjet dytësore që ka krijuar ky shkak. Pasi të eliminojmë sëmundjet dytësore do vemi të kurojmë shkakun. Shkakun vetëm e izolojmë për momentin. Ndryshe nuk mundemi të kemi. Jo, nuk ke, është e kotë fare, e kupton? Është jenë në drejtin të paditur. Pra njëri rast. Rasti dytë, pra është parimi numër 8. Është izolo pasojat e sëmundjes duke eliminuar shkakun. Pra tani bëjmë të anasjellën. E izolojmë sëmundjet dytësore, nuk i lëmë që të avancojnë, të përkejsojnë, të bëjnë, dhe duke synuar, duke goditur shkakun që ka krijuar këto sëmundje dytësore. Pra shrojmë të pari shkakun, pasaj do shrojmë këto. Po ja, nëse e marim një shëmbull, për shumë. Po. Si mund ta klasifikojmë një përmes një shëmbull, një sëmundje me shkakun dhe me... Okej, marim rastin e, ja po marim një shëmbull që është, si thonë, është i prapur shumë. Po. Një i smur me diabet. Me diabet. Me diabet i cili është në fazën e 2 ose e 3 sëmundjes, i cili përveç diabetit ka tension, ka aritmi, ka trompoz, ka anemi, ka çfarë të themun probleme me veshkat e tjera. Po dakor. E kupton? Në këtë rast tani neve nëse jemi tek pjesa te parimi 7 që thotë izolosh shkakun duke eliminuar pasojat, izolojmë avancimin e mtëshëm të diabetit duke eliminuar të tjera. Si mund ta eliminojmë ne diabetin, se diabeti është një nga sëmundjet që vështirë se eliminohet.
A më kërkove një shembull? Do të thënë mund të mbajnë kontroll duke mbajtur Peris në një farë mënyre, por shiko, tani Aristotel më dëgjoj gjë. Më kërkove një shembull. Thash një na shembull që ndoshta është edhe ekstrem, por është i pranishëm, ëh, se po të futesh kush e keqja e kush e keqja e kësaj pune. Kjo e keqja e kësaj pune është një fakt që e para njerë duhet të ketë në rang kombëtar statistika të sëmundjeve. Për shembull, sa përqind e popullatës janë të sëmur me sëmundje dhe sipas sistemeve, sistemi nervor, kardiovaskular, sistemi kockor, sistemi organeve të tjera, siç i ka grupuar mjekësia. Të bëhet një klasifikim kombëtar dhe të merren statistikat. Siç janë këta që thon tani që doli kjo testi një herë në vit që financon ministria këtë për gjitha që marrin gjakun e çojnë Tiranë dhe si quhet ajo se për të parë gjendjen e për të paraprirë sëmundjen. Lidhje me shëndetin që i bënde shteti falas, se u ndërprer në kohën e pandemisë. Check-up-i, ja, bravo. Pra, nëpërmjet check-up-it ose nëpërmjet informacioneve që mund të marrë sistemi mjekësor, përcaktohet database-i me grup moshat dhe sëmundjet që kanë gjithë Shqipërinë. Pra, na mosha 65 vjeç e lartë, sa të smur janë si pas kategorive të sëmundjeve, sa janë 30-65 ose 20-65, sa janë në moshë fëminore, sa janë, sidomos të rinia shkollore, kupton Aristotel? Tani, po të bëhet një klasifikim i tillë i grup moshave dhe edhe sëmundshmërive, ne do arrim tek kjo pjesa që thash unë. Unë po shpjegoj këtu, Aristotel, parimet e mjekësisë që unë loboj në funksion të mjekësisë që unë bëj. Që do të thotë, që këto parime mund t'i marri dhe shkenca mjekësore shqiptare, edhe botërore, t'i analizoj dhe të punoj për drejtim, në drejtim të sëmundshmërisë së njerëzit për shëndoshjen e njerëzve për hedhjen e miliardave, në këtë lloj fushe që po shpalos unë, nëse u intereson, më kupton Aristotel? Pra unë, pse thash që unë mund ta bëja mjekësinë sipas llojit tim të pazhurmshme, e kupton? Pra jo se unë sot po bëj zhurmëse, unë po them gjëra esenciale edhe të qëndësishme, po them që mundet që unë të merresha me shërimin e njerëzit pa e reklamuar pjesën që të kuptojnë të gjithë ata që na dëgjojnë këto që thoni, apo do të jetë dikush më i avancuar në mjekësi që t'i shërbejnë këto që ju thoni? Shikon, në pjesën më të madhe, teleshikuesit kanë kuriozitet, por kjo shkallë, për shembull parimet e mjekësisë, edhe unë po i sqaroj, se nuk po i jap shabllon, e kupton, po them përmbajtjen, si në çdo fushë tjetër Aristotel, mjekësia akoma më shumë, në ndërtim, për shembull, bëhet një konstruksion. Flet inxhinieri, e kupton një teknik, një punëtor që ka vajtur, ka bërë lidhje e kur i di disa gjëra. Masa e gjëra njerëzve nuk... Arsimi se di konstruksionin. Po, jo, edhe mua më pëlqen të dëgjoj sepse nuk jam ekspert në këtë fushë. Po pikërisht, unë them, ka një interes të madh. Ka një interes të madh dhe unë e kam planifikuar, do t'i kërkoj edhe institucioneve shtetërore për të dalë që ta bëj publik teorinë time në komitet shkencëtarësh të mjekësisë. E pranojnë se pranojnë, çfarë pikpamje shka në tjetër gjë. E kupton Aristotel se nuk nëse këta gjë kishte falësh ama. Jo, nuk shtet vështirë sa ti. Shiko. Jo, më falni një minutë. Unë kam qef që të di, domethënë, pikpamjen e tyre, se çfarë mendojnë për këtë pjesë. S'kan fare pikpamje të sigurojnë asnjë drejtim. Po, okay, po nuk janë njerëz këta. Po sipas dëshirës Aristotel, e kupton? Nuk ka ndonjë problem sipas dëshirës. Jemi akoma në qeveritë e largë qoftit, derisa të shpëtojë Shqiptaria të vinë qeverisë për sëmbarje, akoma jemi shumë larg. Shiko, unë nuk besoj që të jenë kaq cinikër sa është pjesa e albanologjisë. Janë edhe që kanë mbyllë sy dhe veshët, janë kaq të ligj këta të mjekësisë, sa mos të kenë dëshirë për të ndihmuar njerëzit, e kupton? Sepse shiko se çfarë bëhet farmaceutika, shëndetësia për top të gjitha. Po është për të ardhur keq, kur nuk ka një statistikë në rakomtar, të pyesësh Ministrinë e Shëndetësisë sa janë
trendi smundjeve, sa janë grup moshat, sa kanë qenë para 5 vjetës të smur, sa janë sot, sa mendojnë që do vejë nesër. Pra, duke mos pas një politik të tillë dhe shpërtarë të keqë, është normal, e kupton? Po, më lejo Aristotel të vazhdoj tek parimet e mia. Edhe diçka, po, këta si çapon universitetet në çdo qytet të Shqipërisë, këta rrezik do hapin spitalet si të Vlorës në çdo qytet të Shqipërisë rrezik. Me këto lloj rritje që po bëhet depresionit tek njerëzit. Shiko, më fal. Unë po marr të nderuar një shembull. Të gjithë jemi se ne brezi mesëm e kemi arritur. Në edhe fshatrat më të humbura, sistemi komunist kishte qendra shëndetësore. Bante erë shëndetësia. Kishte qendra shëndetësore, kishte vërtet infermier, të cilët nuk kishin arsim të lartë, por kur ta bënin atë gjilpërën ose atë, ishin tepër kompetent. Dhe ne, si që thash edhe pak më parë, kemi pas traditë të mirë mjekësie në Shqipëri. Tani, unë nuk e kuptoj se si për shumë nderuar i profesor mentor Petrela, dha para sa në një emision para disa kosh, kam shumë respekt, e dëgjoj me ëndje kur del televizor, është shumë intelektuale, kupton? Është në të paktët neurokirurg që ka Shqipëria dhe ka punuar dhe ishë dhën rasti dhe në specializime në Francë edhe këshu, pa. Dhe tregoj një mjek francez që erdi për të bërë një operim në një klinik të spitali amerikan në Tiran, dhe kemi kushte thaj për të bërë operimin, dhe quajti si idhull që një mjek francez erdi dhe kishte, jati tja kishte njojtur profesorin më përpara dhe djali kishte dalë doktor, dhe erdi për të bërë operimin e një zonje tek që kishte ishemit cerebrale në përmjet sondës që futej deri te kenët e gjaku të trurit me anë të kompjuterit. Edhe kjo ishte një metod që kishte pak vite që ishte në botë dhe nuk shtrijej në gjithë kontinentin. Pra ishte si recet speciale lokalizuar. Dhe profesor mentor Petrela sa studron dhe në gëzimi që tha që erdi në Begenisi që në bëri këtë operim dhe mbase me avion tha erë të tjera që të ketë pacient që të bëhet këtë operimi. Në pikpamje humane shumë e mirë, po unë abitem këto loj teknikash ose këto loj zgjidhje që bëjnë këta të uajt, që mbajnë si elit, ne mund t'i bëjmë në format të tjera dhe mund t'i japim Shqipëris krenari. Po si për shumë? Të mos t'a marin të uajt krenarin. Si mund t'a bëjmë? Aristotel, unë më lerë të mbaroj me parimet, edhe do japë kureshtjes publikut, edhe të ndesë diçka sot, moski me rakë. Në konceptin tim, si që pasha të operim, ishemia cerebrale, pra pastrimi e nësë së blokuar, ose shfryrja e nësë gjakut, e kupton? Unë kam një qasje tjetër karshia ti fenomeni, për shëmbull, vërtet aji e bën shfryrja e nësë gjakut dhe shpon pacienti për momentin, për gjithë shumë e mirë, se s'ka qa bënë. Pa jo e na që është e blokuar, që është, janë shumë tolla e trurit edhe gjakun tru vetë e më jolla, ajo që të e mund. Ajo në ngërqi, ajo pullja, ajo, si i thonë, puqër, ose si punë, si i thonë, si pull, si dëmtim që kapsuar e na. Kush do t'ja riparoj atë? Mjekët thonë, do pishë këto ilaqe për të rjetë. E kuptove? Pra, ju dha një zgjidhje momentale, po në avat gjatë, mirë kur është një njeri që është moshe madhe edhe pa dashur që ta fyej, se shpirti është i dhëmshur, e kupton, edhe s'kam drejt që të paraqyjoj asnjë, po për moshat e reja, ka një pyetje të madhe. Pra ndaj unë them që duhet punuar në qasje të tjera, dhe të japim këti atë dheu Shqipëri, atë krenari që do, në rast se ashu, edhe të mos bim se nuk është mjekësia fush politike që tani më jam unë më i mirja, apo jetia, apo unë starëshoj ty kariken. Së është si politika, në politik futet kushdoja, kupton? Normal. Por në mjekësi ka disa gjërat të tjera. Dhe në parimet e mija të vazhdojmë lejoj në ruar Aristotel, parimi nëntë është mos u bëj asë njerë pesimist, pavarësisht aplitudës që shfaqë se mundja në terapi. Edhe kjo është i parim shumë i rëndësishë.
Pra, në qofse një mjek merkuron një pacient, duhet të ketë këmbgulje. Pse? Sepse rezultati nuk duket që në fillim ndoshta. Jo, nuk duket që në fillim, po ka disa raste të cilat ti edhe pse je i suksesshëm, sëmundja në fazën e parë që ngacmohet, mund të japi amplitudë të madhe dhe ti duket sikur të bën pesimist, sikur gabove. E kupton? Ajo është janë disa lloj sëmundje të cilat e shfaqin këtë amplitudë ose disa lloj organizmash njerëzor të cilat për shkak të infeksioneve ose disa gjërave të fshehura që nuk dalin as në analizat që i bën gjakut, e kupton? Ose për shkak të lloje baktereve ose çfarë mund të shoh, ajo jep një amplitudë të madhe dhe një presion të madhe ti mendon që ky tani e moran si dash ato i dy e moran qaf. Këto lloj sëmundjesh bien më njëherë, është si një kështjell rrëre. Ke parasysh në det kur ngrinim ato kështjellat e rrës të vegjël e vinte ajo dallga pam edhe rrafshonte në këtë rast sëmundja e bën inkubacionin shumë shpejt. E kupton as zgjesohet në kohë rekord. Prandaj edhe ky parim është i rëndësishëm për gjithë ata që janë mjek. Se nuk është preventive, unë preventive e kam nxjerr dhe i di. Po është për ju që jeni mjek, që të orientoheni për pjesën që ju përket. Okay. Parimi 10 është mbajtja në kontroll të vazhdueshëm, mbajtja në kontroll vazhdueshëm sëmundjen duke bashkëbiseduar me pacientin. Do ngritja morale e logjikës ti ndikon, a? Pra, kjo nuk ka të bëjë vetëm me aspektin moral, por ka të bëjë me faktin që çfarë ndodh Aristoteli? Nëse unë për shembull një pacient i jap një kur ta përdori. Dhe pyes i them, çfarë simptoma ke për 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë? E kupton? Ai më thot mua që ndjej këtë, ndjej këtë, ndjej atë. Për shembull, në këtë moment unë kuptoj që pacienti është i sinqert me mua, se ka dhe pacientë që janë sinqert. Dhe e dyta kuptoj që unë jam në rrugën e durë. Po, në marrëdhënie me gritja e nivelit moral të shpirtëror të pacientit ka të bëjë. Gritja e nivelit të siç kemi parë në herë të kaluara të shefqet Droqi për shkak ose shefqet Degja si ka dalë lemri atë spitali, fluturonin njerëz nga balkonet nga stresi, nga tani Aristotel, më fal. Ana psikologjike ka të bëjë shumë. Ka të bëjë shumë. Për shembull, në rastet e sëmundjeve të tilla siç është pandemia, që ishte një sëmundje, unë e klasifikoj në nivele sëmundjeve botërore me keqe që ka parë njerëzimi për arsye se jo të pikpamja e humbjes së jetës, se normalisht njeriu do rojë edhe sa ka shkuar dhe të populli, ose nuk vojti dhe vdish, të gjithë e kemi borç dhe keni ditë. Problemi është që kjo lloj sëmundje, pandemia, agravonte sistemi nervor dhe i çonte njerëzit në depresion, dhe ata kishin nevoj për të pasur një kurajo psikologu, ose një forum aksesi që për momentin i ka munguar, e kupton? Edhe ka ndodhur ashtu. Edhe ndodhin ato që ndodhin, e kupton? E kuptova. Edhe kjo që thua ti është shumë e vënd, do të thënë përgatitja psikologjike e individit, për shembull në kohën e pandemisë, më koincidoi me një mikun tim. E kërkova për një problem që kishim një e marrë në telefon, edhe unë zakonisht për shumë që ku bëjt e shaka, e kupton? E mora në telefon, edhe aje kishe zëri të gjithur komplet, dhe më thoshte mua, unë po vdes, po zëri nuk vinte nga që s'kishte valë, si duke telefoni shumë, unë po vdes, dhe i thash, qa po flet, i fota ca mua bete në bised, e kupton? Dhe me tërmënd, aje kishë qënë të Shefqet në Roqi, kishë qënë në fazë, do me thënë që, mendonte që edhe mund të vdise, do me thënë, unë besoj që ato fjalë që unë i thash në atë moment e ringritën shpirtërisht atë. Besoj unë. Po. Edhe është e vërtet kjo që thua. E ringritën shpirtërisht, e kupton? Dhe kur më tregoi më pas, i thash unë thase tallesh, se i thash unë po tallesh tani unë po vdes, po ti tallesh me mua, e fillova ra qyfyret, e kupton? Ai në atë kohë sa kishte që oksigjenin për të komunikuar me mua që të më thosh jam këtu, e kupton? E kam fjalën që hyn të gjitha. E kupton? Hynë edhe ajo mirësjellja e infermierit ose e doktorit kur hynë në pavionin e spitalit, kur komunikon me të smurin, kur shkon që kujdeset qik më tepër, e kupton? Kur i thot një fjalë të mirë, se prandaj mjekësia është, ka edhe atë pjesën umane që thonë këta,
Piesa umane nuk është e fakti që i bën apo si bën gjilë për, piesa umane është piesa e mirësjelljes, e kupton? Që unë shikoj që këtu te ne kjo piesa umane sikur është zbeur shumë këto kote e fundit edhe nuk shikoj që si ka marrë për masa regresit të mëdhaja. Ashtu është vërtet. Një parim tjetër, Aristotel është organizo konsultime me pacientin në kurim në mënyrë periodike. Pra, periodiciteti i organizimit konsultimeve, sepse është ndryshe kur jep një ilaç, a i kënë dhe e përdor, është ndryshe kur jep një ilaç, edhe ti e takon dhe bashkëbisedon për ecurin që ka pasë. Kupton? Se në natyra njerëzit, në natyrën e përgjithshme njerëzit janë edhe kuriozë. Për shumë, mund të bëj vaki, ose mund të rastisi që ti thua dikujt që do të amarësh këtë lëngun, do të apish një gotë në drek. Ai, na kurioziteti, thotë pëse mos të apide në dark. Se më bëri mirë në drek, thotë apide një gotë në dark, mund thotë që të mbaroj shpejt. Edhe shton dozë. Sa ti i duket shton dozë, se i duket se i bëhet më mire. Kupton, në fakt e prish me dorën e tia atë... E curin e problemit, e kupton? Po, kruan atë dozë përgjin. Një parim tjetër shumë i rëndësishëm është që në fillim duhet i gëzojmë i ndryshimit dhe pastaj shërimit. Ky është një parimet më të bukura dhe më universale. Do me thënë, në qofë se një sëmundje, në kurimin që fillon lëvis në parametra dhe drejt pozitives, kjo është shanset janë shumë ndaja që pacientit të shëhet plotësisht. Një parim tjetër është kryerja analizave për kacet pacientit për të pare curin e kurimit ti. Është parimi 13 dhe është i rëndësishëm. Gjithmonë duhet që para fillimit kurimit i bësh një analizë bazike dhe gjatë e curisë kurimit ose në përfundim për të parë. Dhe vetë pacienti që të shikoj ndryshimin, toj ku isha dhe ku jam, e kupton? Se bje lafi unë t'japë të pagure në ujtë dhe të mpije, se kjo të shëronë. Ti e shikon këshu t'i vesh kurioz në natyra që qa është kjo. Filonë se është natyre që ditë shme njeri u Aristotel, e kupton? Po kur ti e mene dhe pije dhe qikon që kjo të shëron, edhe ashtu, ku bindesh pasaj? Bindesh tek rezultati që je analiza. Parimi 14 është kuro duke frenuar dhe zbrasur së mundjen, stafet duke futur atje kunis. Pra kam thënë që fazat e kurimit të së mundjes janë disa fazat cilat kanë lidhje harmonike me njëra tjetën dhe nuk mund të shërohet së mundja në qovë se nuk shoqërohet na faza në fazë duke zbritur shkallë. Parimi 15 është alternoj gjithmonë përdorimin e ilaçit me nevojën faktike të pacientit. Pra kurat nuk janë shablon, 2x1, 2x2, 3x1, që japin mjekët, do jepen si pas nevojës ka pacientit. Ka pacient që mund duan kurim 5 ditë, i erdhën parametrat, skepse e bombardonë. Do 15 ditë, do 1 muaj, do 2 muaj, varet si pas e curisë dhe gjendje që ka. Mundo të ndërpresësh nëse përmirësoj. Jo, kjo ka të bëj duke parë faktin që as doza e tepërt nuk është e mirë, sepse jo e dëmton. Kalon efekte ansore? Jo, kalon për momentin, për shumë kurat që unë do të edhë në përdorim, edhe po të marrësh mbi dozim, të je për momentin një efekt të pa dishurushëm, po të rikëthem prapë ku ishe. E kuptor, nuk është e të bëndë dëmtim. Në dryshën a kurat që janë kimikate, që po i pive me mbi dozë, të skarcuan direkt, Aristotel, e kuptor? Parimi 16 është syno ku fizimin aty ku është sëmundja, po që se s'ke mundësi të azmrapsër. Qa do të thotë, në qovë se ne marim një të smurë, që është në kategorinë e tretë smundjes, në qovë se ne nuk kemi mundësi që ta shërojmë atë, të paktën e thënë më ndryshe, në qovë se një diabetik, e ka diabetin 200, dhe ti e kuron, ti si aqon do të 100, po të paktën të mos i vej 250, e kupton? Ashtë. Dhe parimi 17 ekziston mundësia jetet shëndeshe, por jo rritja jetë gjatësisë saja. Do me thënë, unë i mëshoj faktit Aristotel që njeriu
njeri u shkryuar nga Zoti me një afat kohor të caktuar. Që e thonë këta ADN-ja njeriu. ADN-ja njeriu ka një afat kohor të egzistencës njeriu. E kupton? Dhe e bën ciklin e vet në fëmiri, në rini, në moshën e tretë, në plake e gjitha, si pas kodit që ka. Si pas e kodit. Ashtu, dhe i mëshoj kësa pjese. Kurse pjesa që ka të bëj me cilësin e tjetuarit, pra mund të jetosh vërtet 80 vjeç, 80 vjet, po ke një shëndet të mirë, je 70 vjeç, po ndjesh si 40 vjeç, lëviz, je i gjallë bën, kjo realizohet, që hyn tek pjesa e epigenetikës ose tek mosha biologjike. Kjo është, e publikoj unë sot, që është tërësisht e realizueshme, dhe është e provueshme. Si është e provueshme kjo? Në qoftë se i futemi një terapie të tillë, do shikojmë që po të shkoj pacienti në të bëjë një kontroll të gjendjes tia, dallohet shumë kollaj, që tek analizat, sepse ndryshon si e gjaku të një 50 vjeçari me një 20 vjeç ose me një 30 vjeç, apo e kam gabimin. Ashtu është. Pra, desha të theksoja edhe një gjë Aristotel te kjo pa kaluar te pyetja tjetër që të tëra këto 17 parime, të cilat unë i para publik dhe u mundova që të shpjegoj detajet e tyre, janë parimet e mjekësisë që unë përfaqësoj. Dhe unë gjykoj dhe mendoj që shkenca mjekësore botërore duhet patjetër ose do të shikoj në të ardhmen që duhet të bazohet tek këto parime. Sepse tek parimet që bazohet mjekësia e Hipokratit, janë parime të cilat mjekësinë kanë çuar në një udhkryq dhe duhet me patjetër që shkenca botërore e mjekësisë të reformohet. Duke u reformuar në parim do të arrij që të futet në rrugën e durë të zgjidhjes së halleve dhe problematikave të shëndetit të njerëzve, sepse sa më shumë zhvillohet teknologjia, sa më shumë zhvillohet ajo kërkesa e jetës, aq më shumë lindin probleme tek shëndeti i njeriu. Po. Mirë, si e shikoni të ardhmën e shëndetit mendor e trupor të njerëzimit? Aristotel, e theksova dhe më para. Unë theksoj dhe njerë që goditja e që vjen në organizmin njeri, nga përplasje e faktoreve rrezatues, që nuk varen nga ne, dhe që vinë prej universit me faktor të rrezatues që vinë me shkaktar veprimtarinë e njeriut në tokë, e ka futur në një spirale shumë të rrezikshme të ardhmen e shëndetit mendor dhe trupor të organizmit njeri. Këtë fakt e vërtetojnë akoma më mirë të dhënat statistikore të kartelave mjekësore që ka Ministria e Shëndetësisë dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë më gjërë të gjithë botën. Dhe jo më pak se disa ditë, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka vënë alarmin dhe ka rreshtuar në sëmundjet e shekullit që po kërcënojnë seriozisht njeriun, sëmundjet e sistemit kardiovaskular. Sidomos, mbas pandemis, to e sëmundje po bëjnë kërdin. Çfarë masash mendoni se janë dobishme të merren? Po, si pas meje, përdorimi, del një domosdoshmëri e kohës, përdorimi dhe aplikimi i politikave globale, se nuk shtrohet problemi, tani ta shikojmë shëndetin e njeriut në kuadrin e Shqipërisë, as në kuadrin e Italisë, as në kuadrin e Evropës, por bota është një dhe e tërë. Dhe e kam theksuar dhe në emisionet kaluara, që çdo dëntim që i vjen një situate në bot, ajo shpërndahet në gjithë rruzullin toksor dhe detyrimisht në pjesën e shëndetit, njerëzimi është mirë që të merret vesh gjithandaj, po të paktën, te pjesa që ka të bëjë me shëndetin e njeriu, duhet të ketë sinqeritet dhe duhet të ketë bashkëpunim. Dhe në këtë kontekst, unë mendoj që del me domosdoshmëri përdorimi dhe aplikimi disa politikave globale. E para, politika e çarmatimit dhe shkatrimit plotësisht i armëve nukleare. Vdekja e njerëzimit është janë armët nukleare, cilat, si pas shkencëtarve, e kanë efektin e tyre 1.000 vjetë. Dhe po, rrezatimi është me afat 1.000 vjeçar. Dhe këto armë shumë të rrezikshme, nuk duhet të kufizohet, si thonë
sot këto politikat globale që thonë të mos alëm të amari kjo shtetë armën nukleare, të mos alëm të amari e shtetë, po unë besoj që vetë shtetet që udheqin botën, duhet të mblidhen dhe të bëjnë një konvent dhe të jasgjësojnë përfundimisht këto armë dhe të shpëtojnë njerëzimi njëre mirë nga kjo e keqe madhe. E dyta, dhe pse them unë që ta bëj këtë gjë? Këta që janë industrialistë më dhejnë të anëve, të cilët e kanë lidhur jetën e tyre me fitimin e miliardave të prodhimit këtyre anëve, unë u them që lerini ato lloj armësh, lerini ato miliarda, ka edhe më akoma miliarda po të investoni të shëndeti njeriut, ka edhe akoma miliarda po të investoni të mira tjera të botës, që të bëjnë edhe më miliarder, po të bëjnë edhe njeri mbi të gjitha. Po së është ai qëllimi të shtojnë popullsinë, këta duan ta paksojnë? Është, ajo është tjetër gjë, Aristotel. E dyta, që doja të thoja, mbyllja e industrive me pasoja ekologjike dhe eliminimi i ngrojes globale. Është një alarm shumë i madh. Dhe para disa ditësh në një shkencëtar shqiptar që është në Amerikë, punonte diku në një laborator federal dhe thoshte që amerikanët, për shkak se uraganet po bëjnë dëme shumë të mëdha në Amerikë dhe po vijnë me intensitet shumë më të madh shkatërimtar se sa kanë pasur herët e tjera, qeveria federale amerikane po hedh miliarda se si të disiplinojë dioksidin e karbonit ose si ta çbëjnë në atmosferë, sepse dioksidi i karbonit kanë arritur shkencëtarët dhe kanë konstatuar që dioksidi i karbonit ka qef edhe ri shumë pranë me nxehtësinë dhe kjo bën që ngroja globale të marrë përmasa të mëdha. Pra nuk është temperatura e që vjen rrezatimi i diellit, që themi në nazuri dielli që na shqetëson, por është dioksidi i karbonit që na i shumëfishon nxehtësinë. Se po ta vësh dhe në raport, trupi njeriu ka një temperaturë normal deri në 36 gradë gjysmë dhe një temperaturë e ambientit 40 gradë në verë, nuk është ndonjë diferencë shumë e madhe, nuk është dhe shqetësuese, po është pikërisht dioksidi i karbonit që kanë zbuluar shkencëtarët, që është armiku më i madh i njerëzimit dhe sot Amerika po hedh miliarda për të gjetur shërimin në thonjza për ta zgjesuar. Ç'mendim keni për produktet e modifikuara gjenetikisht? Po, është edhe një keqe shumë e madhe, produktet e modifikuara gjenetikisht, të cilat u futën në kohën e presidentit Bush, më duket, sepse ata biznesmenët amerikanë, të cilët ka dhënë një mision që biznesmenët amerikanë, të cilët e kishin arritur të lloj shpikje, donin ta fusin, por nuk po gjenin përkraje dhe financuan atë ardhje në pushtet, të krijuar mundësinë ai që nxirte ligje për përdorim masiv. Dhe është ajo që kemi përmend dhe njërë bashkë Aristotelin nderuar që disa shkencëtar të cilët shkollohen në përmjet pagesave të këtyre lobimeve, dofta në raste kur bien në kontakt me ilaçe të cilat janë të mira për njerëzimin, për shkak të kësaj që janë të komanduar prej këtyre, nuk mund të jedhin treg. Dhe këto MG që i dhe në treg për njerëzimin, kam ndjek një emision që gruri që ishte i OMG-s, po mos ta kapte spërkate i çdo ditë me kimikat. Dhe bimë që se kapte kimikat i fishkej. Do me thënë, këj janë kanceri i njerëzimit. Dhe po nuk u frenuan këto lloj ushqimesh, është një ata shumë e madhe për të njerëzimin. Do vi një ditë. Dhe pika tjetër, Aristotel, që mendoj unë që do ishte e dobishme, është që fondet e grumbulluara në drejtim të kërkimeve shkencore mjekësore, të cilat nuk janë pak, duhet të nxisin përdorimin në masë të formave biologjike të kurimit alternativ me qëllim minimizimin e efekteve anësore. Se thamë që përveç gjithë tyre faktorve rrezatues negativ, janë dhe vetë ilaçet që njerëzve u japim për t'i shëruar dhe ato japin efekte negative dhe skarcojnë dhe ato 20-30% të popullatës. Po, mba mani mend, në qoftë se për një periudhë, dhe këtë e them publikisht, në qoftë se për një periudhë 3 vjeçare, njerëzimi nuk do t'i thrasin mendjes grupet e interesit, ata që kontrollojnë paranë botërore dhe që mbajnë pushtetet, nuk do t'i thrasin mendjes që ta orientojnë njerëzimin drejt kësaj qasje që unë them,
do jet von kur ata ti bien mendjes pishmendit dhe që ta kërkojnë që ti bën këto që do të them un, po atëherë kur ata të kërkojnë ti bën këto që do të që them un para jush, atëherë do jet von dhe s'do ketë asnjë efekt dobishëm ajo që do bëhet. Prandaj del me emergjencë që këto gjëra që duken në pamje të parë janë shumë të realizueshme, nuk kanë të bëjnë me para, se para mund të fitohet në forma në më të ndryshme, po mos harroni që pasojat do t'i kenë që të gjithë. Nuk i ka vetëm ai allergjiu, po do t'i ketë dhe ai agaj që i duket se është aga. Kemi arritur në fund të emisionit, me sa duket të një mesazh për teleshikuesit, një mesazh të fundit për sot. Mesazhi i parë që unë duhet t'i japja për teleshikuesit e para njerë, desha të falenderoj shpirtërisht Aristotel si një patriot dhe një shqiptar i vërtet. Pse? Këtë pjesë po e them sot të nderuar teleshikues, kam ardhur te ky kanal televiziv qëllimisht. Un jam njëri krenar, di ku do eci dhe di pse do eci. Këtë t'jeni të bindur. Falenderoj dhe ata që janë dashamirës dhe më përkrajnë ose më japin energji për kurajo, dhe ata që janë mosbesues sepse do ta kuptojnë dhe ata me kalimin e kohës këtë që them unë dhe nuk ka asnjë problem. E rëndësishme është që ne të bëjmë diçka të mirë për njerëzimin. Diçka pozitive, po. Por kjo krenari që unë mbart, se edhe unë jam patriot edhe jam shqiptar, kjo krenari që unë mbart, unë mund të trokas në çdo shtet të Evropës, është çdo shtet botës dhe të më presin edhe me si gjatë det të kuqe sa nuk kam pritur as presidentin, as kryeministin, as ashtu. Nuk ka lidhje fare ajo dhe nuk i dua fare këto lloj lavdirash. Mua më pëlqen lavdia që më ka dhënë Zoti. Desha ta theksoj, sepse individ me krenari si puna ime, që i japim, i rrisim krenari në dheut ton Shqipërisë, dhe individ si Aristotelit, i cili ka, është një televizion lokal që ka dhënë më shumë energji për patriotizmin, se shumë kanale kombëtare që kanë edhe të ardhur edhe të gjitha suportet dhe nuk bëjnë asnjë lëvizje ose asnjë element që të paktën të thonë që ne jemi shqiptar. E para njerë, do me thënë, ajo që desha të thoja është falenderimi veçant për Zotin Aristotel Petro dhe mbështetje për këtë patriot që ka Shqipëria. E dyta, aktualisht, unë jam në punë e sipër për nxjerrjen e kurave të ilaçeve shëruse. Dhe e theksova, duke qënë se shëndeti mendor, jo se nuk kam unë dëshirë ose nuk dua, po duke qënë se më fatkeqet e kësaj shoqërie, po flasë për Shqiprinë tani, sepse jam shqiptar, janë ata që kanë problemet e mëndjes. Pastaj vinë së mundjet të cilat vina sisteme tjera, cilat kanë edhe ata ato peshat e vojtjeve tyre, po kjo është vojtja me madhe, sepse imaginoni prinder kur kanë një fëmija, apo një tafrë, apo një ashur, sa e dhimshme është. Por, edhe kësova dhe e theksoj, nuk kam mundësit financiare dhe mundësit kapacitetet, si thonë, njerëzore dhe akomoduse, që të theloj këtë loj procesi. Atere, për të shërbyer njerëzve, mendova që edhe sistemi kardiovaskular, i cili është kërcënuesi i dytë në rang botëror, edhe në Shqipëri është shumë i ashtu, ka menduar që hapin e parë atë në këtë fushë. Dhe janë gati dy kura shëruse shumë të efektshme që kanë të bëjnë njëra me tensionin e njeriut dhe njëra ka të bëjnë me aritmin e organit të zëmrës. Këto janë dy kurat e para. Dhe në funksion të këti rrugëtimi, ambicia ime është që të nxjerr mrekullin e parë shqiptare që do jetë shërimi i trombozës. Suksese, suksese. Po, kjo është... Edhe një sugjerim nëse do më merje për bazë, duke qënë se edhe këto sëmundjet pneumonare po shtojnë shumë si pasoj e spërkatjeve apo ndotjeve të qëllimshme që bën nga ajri i disa organeve sekretën që ose mund të qënë shumë, do të ishte mirë të bëjnë studimin dhe se si mund të shmangeshin apo të eliminoheshin apo dhe të shpëtonin prej tyre, nëse do të kishte në një lojë mënyre. Po, ka një projekt, Aristotel, edhe për këtë. Unë mund të futesh edhe këtu. Kam një projekt që besoj nuk e di në të ardhmen, Zoti të më ndryshoj rrugën, edhe të kemi, si i thonë, ato e surit e veda, se
ka një problem në Shqipëri, edhe në botë, mos sidomos në Shqipëri. Në kushtet kur ti, unë dal për shumë dhe loboj një lloj mjekësie. Po. Që do ta quaj mjekësi universale sepse futet në të tëra llojet e mjekësive. Futet në mjekësinë popullore, futet në mjekësinë shkencore, futet në mjekësinë e llojit të veçantë që po flasim. Tani ç'a ndodh? Ç'a ndodh? Në Shqipëri edhe në gjithë botën është një ushtri e tërë farmacist, mjek. Një administrat e gjithë. Këta tani, unë nuk besoj që mund jetë këshu, po dhe nuk mu bëvon fare po është këshu, ta dini po a them në publik, e kupton? Këta tani ben gjeloz. Dhe do mendojnë dhe jo andëme, po këte jo këshu, po këshu. Po zotëri, nuk ka ndonjë gjë, kjo lloj mjekësi që unë loboj është mjekësi universale, është universale, është një mjekësi që... Ta jo vetëm kjo, po i vdesin njerëzit me ilaçe të reme, po ja marrin shpirtin edhe me edhe është, paratja po ja... Po është gjuna, Aristotel, sepse kjo lloj mjekësie që unë loboj, që të ketë masivizim, nuk është masive, është për një kategorit voglë njerëzish, sepse që të ketë masivizim, duhet që politikat kombëtare, po flasë Shqipëri për shumë, do një të ashtërojmë Shqipërin në parajsën e turizmit mjekësor dhe gjithë botat të vit të falet këtu për të marrë kurime. Jo të na sjellin neve helme që na jashtë. Pa. Po do politika kombëtare, do fonde, do ecurin për këtë qëllim. Se ka Aristotel sëmundje për këtë që më pyetje, për këtë që më pyetje, ka ilaçe shumë të suksesshme që shërojnë dhe azmën. Azma është një sëmundje që mjekësia botërore thotë nuk shërohet. Ilaçe alternative apo ilaçe kimikate? Jo kimikate, kimikatet nuk të shërojnë. Nuk të shërojnë. E kupton, ka, po të duash të punosh për shembull në këtë fushë që të investigohesh te kjo fushë, sepse thash, unë do fus dy ilaçet e para në treg. Jam në tradativ tani me institucionin shtetërore. Të lëj shtetit ti. Po jam në tradativ me institucionin shtetërore, do kohën e tyre që do kohën e tyre që jo, duan kohën e tyre që ta bësh ti bësh hapat ligjor. E kuptoj. E kupton. Unë të falenderoj që ishe pjesë e këtij emisioni, edhe për sot është edhe koha që kishim dispozicion na ka mbaruar, kështu që falenderoj edhe të gjithë miqtë e tjerë që na ndoqën deri në këtë moment. Do të jemi sërish në emisione të tjera me tematika edhe të ngjashme për të sqaruar edhe më shumë për në lidhje, sepse edhe shëndeti është një diçka që çdo kujt i nevojitet, plus parimeve historike apo mësimeve historike na duhet edhe pak shëndeti si të fokusohemi për të ruajtur shëndetin tonë. Kështu që edhe ky emision këtë qëllim kishte, ndaj te Oda e miqve ftuam një mik të shëndetit, zotin Gjergj Shele, të cilin e falenderojmë edhe një herë. Edhe ju falenderoj. Do të ndajemi këtu edhe për sot, dashur miq, mirupafshim në emisionet e radhës.